Një ditë pas takimit mes presidentit të Kosovës Hashim Thaçi dhe homologut të tij Aleksandar Vučić në Bruksel, kryeministre e Serbisë Ana Brnabić është shprehur se Serbia ka hyrë në dialog me vizione të qarta dhe siguri. Ajo tha se nisma e presidentit Vučić për të nxitur bisedimet është veprim i guximshëm dhe i përgjegjshëm. Gjatë një interviste për Radio Televizionin e Serbisë, Brnabić u shpreh se stabiliteti në rajonin e Ballkanit është një nga prioritetet kryesore të qeverisë së Serbisë. Një ditë pas takimit në Bruksel mes dy liderëve Thaçi dhe Vučić, Bashkimi Evropian përmes zëdhënës së Maja Kociancic bëri thirrje që Kosova ta formojë sa më parë qeverinë, sipas zyrtarëve të Bashkimit Evropian. Vendi duhet të avancojë me reformat që lidhen me sundimin e ligjit dhe liberalizimin e vizave.